Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian do të takohen të mërkurën më 31 gusht në Prag për të diskutuar arrestimin nga policia e shtetit të dy rusëve, një ukrainasi dhe katër çekave që doni të fotografonin dy uzinat e armëve në Shqipëri, në Gramsh dhe në Poliçan. Mbledhja sipas Deutsche Welle vjen pasi këto incidente treguan që paralajmërimet e Bashkimit Evropian për rreziqe ndaj sigurisë kombëtare të Shqipërisë në kuadrin e agresionit rus kundër Ukrainës janë reale dhe të bazuara. Zëdhënëse e Komisionit Evropian, Ana Pisonero Hernandez, në një intervistë për Deutsche Welle, tha se Komisioni Evropian pret një hetim të plot nga autoritetet shqiptare. Po ndjekim njoftimet për incidentin në objektin ushtarak në Gramsh. Presim një hetim të plot nga autoritetet përkatëse shqiptare, i cili tashmë ka nisur. Para së gjithash, dy ushtarëve shqiptar të plagosur i urojmë shërim të shpejt. Shqipëria dhe BE kanë një partneritet të ngushtë për çështjet e sigurisë. Zëdhënëse e Komisionit Evropian, Ana Pisonero Hernandez, kritikoi edhe iniciativën e qeverisë Rama për pasaportat e arta, për rreziqe që paraqesin skemat e shtetësisë për investitorë të huaj. Sipas Hernandez, rreziqet përfshinin filtrimin e krimit organizuar, pastrimin e parave, evazionin fiskal dhe korrupsionin nëpërmjet aplikantëve të mundshëm nga vendet e treta.